Kur jemi te pjesa të punësuarve, ka pasur zëra që jo të gjitha nacionalitetet janë të punësuara në mënyrë të barabartë, le të themi, apo ka mungesë të komunitetit shqiptar, rom. Si e komentoni ju këtë çështje? Në analizën që e kam bërë në postë janë diku rreth 30% të punësuar shqiptar. Por fatkeqësisht gjitha shtresa e të punësuarve ka qenë nivelet më të ulëta në administratë. Tani janë bërë diku rreth 30 avancime në pozita udhëheqëse. Në të gjitha postet, nëse flasim në nivel qendror apo shtetëror, kemi për herë të parë që udhëheqim mbas 15 viteve me postën e Kumanovës një shqiptare. Do të thonë, 20 vite në pushtet kanë qenë dhe nuk kanë arrit që ta kenë një drejtor shqiptar. Është hera e parë që kemi njëkohësisht edhe drejtor shqiptar në Kumanovë edhe drejtor shqiptar në Ohër. Kemi drejtor shqiptar në Tetovë, në Shkup, në Gostivar, Dibër, Kërçovë dhe në Strugë. Që nga 15 të numri total që është i drejtorëve, ne i kemi 8 shqiptarë. Kur jemi të punësimet, unë kam dëshirë të kem një transparencë të gjerë, dhe gjithashtu edhe pyetjet e mia të jenë më transparente drejt teje. Ajo që ka kemi dëgjuar, i dim se ka pasur akuza gjithashtu edhe për punësime partijake në institucionet publike. Çfarë do të thoshit ju për këtë pjesë? Absolutisht, lirshëm mund të them se nuk ka asnjë punësim partijak. Për krahasim prej herave tjera kur janë kërcënu dhe janë shantazhu për një vend pune njerëz të cilët kanë pas nevojë të punësohen, këtë herë kanë të drejtë të gjithë të aplikojnë në konkursin i cili do të hapet, edhe pse sot pash oponentë tonë politik në Kumanovë kanë shprehur pakënaqësinë e tyre duke bërë një shkrim në rrjetet sociale se kinse Ministria për marrëveshjen e Ohrit pas kemi bo transfere prej aty. Së pari, Ministri për marrëveshjen e Ohrit nuk ka pas asnjëherë. Ajo ka qenë sekretariat. Së dyti, nuk është e mundshme ne të bëjmë transfere për shkak se ne jemi shoqëri aksionare. Ne nuk jemi, ne udhëheqemi me rregullore tjera. Dhe së treti, unë i inkurajoj opozitën ta ndjekin suksesin tonë që jemi tu e bo për Kumanovën. Deri tani janë të punësuar diku 60 shqiptar, 30 janë të avancuar dhe 35 pritet në muajin tjetër që do të punësohen. Posaçërisht, theksoj se punësim më të madh në pjesën e shqiptarëve nuk ka pas asnjëherë.